Para disa ditësh, një nga personazhet më kontroverse në mjedisin financiar dhe mediatik italian, Flavio Briatore, publikoi video në një darke me kryeministrin shqiptar Edi Rama në Tiranë. Video është hequr nga rrjeti, por pamfleti e ka shkarkuar dhe arkivuar. Në takim, siç e bënte të ditur vet Briatore, merrte pjesë edhe Jimmy, siç quajti ai Agim Zeqon, të cilin e prezantoi si një nga industrialistët kryesor shqiptar, kur në fakt ai është thjesht një tregtar e ndërtues. Gjithsesi, nuk u mor vesh arsyeja reale e drekës së kryeministrit me një nga sipërmarrësit më të përfolur italian, i cili nga shteti i tij është dënuar disa herë për evazion fiskale, jeton në Monte Carlo, ku i ka regjistruar bizneset e veta, vetëm e vetëm për të paguar sa më pak. Po apo tenton Briatore që të marrë shtetësinë shqiptare në kuadrin e pasaportave të harta, me synimin e mospagimit më të taksave në Itali dhe Monaco? Nuk dihet veç se para pak ditësh, Flavio Briatore është emëruar si brand ambasadori i Formula 1, posti i cili konsiston në lobimin për mbledhje fondesh për një kampionat që është gjithmonë në kërkim të parave në çdo cep të botës. Prej kohësht Aulant Balla dhe Edi Rama kanë folur për ngritjen e një piste automobilizimi në Elbasan, me synimin për zhvilluar aty gara, por edhe për ta kthyer në një zonë të madhe me lokale e shërbime, ku e para është prezantuar edhe nga Blendi Gonxhe. Kush do ta marrë këtë koncesion gigant në Elbasan, cili është roli i Xhimit dhe Briatores, por edhe të fortëve të Elbasanit, që përveç se mund të kenë pjesë në investim, mund të lajnë edhe produktet kriminale në këtë biznes multimilioner, 8 kilometra larg qendrës së Elbasanit? Askush nuk flet. Ndërkohë që thelbi i pasqyruar i këtij investimi është pikërisht pronësia apo mënyra e ndarjes së koncesionit. Por qarkullimi i figurave të dyshimta, që nga Dallavera Xhiu e evazori Flavio Briatore, Jimmy Zeqo, i cili po merr shërbime nga qeveria pa fund, apo edhe roli i mafjes së Elbasanit, që duket se po kthehet në një qendër nevralgjike parash nga e gjithgjithësia e krimit. Edhe këtu qarkullon bota e dyshimte e Dubait, ku edhe kanë folen prej kohësh baronët e narkotrafikut shqiptar, duke se ndalimi për të bërë amnistim fiskale nga ana e SBA dhe EBS, po devion këtë skem në investime fantazma, ku gjithnjë më shumë mpleksen oligarke e biznesmen, që në të shkuarën janë akuzuar për skema mashtrimi në lojrat e fatit me skuadrat e futbolli. Me skuadrat e futbollit e Xhimit, së fundi, ju dha e drejta e ndërtimit në mes të sheshit të 21 dhjetorit, ku pronar të tokës janë një grup i madh njerëzish që zvariteshin prej vitesh. Rama madje detyroi që ai ndërtim të bëhej me një projekt të Stefano Boerit, Zot mbaje dorën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.